po të mos ishte ky libër, Aristide Kola sot do të mund të ishte ende gjallë mes nesh. Arvanitët dhe priorët e grekëve e shkundit gjithë Greqinë me të vërtetat e tij, duke u ribotuar mbi 10 herë, por në gjuhën greke. Përmes dokumenteve, fakteve dhe ngjarjeve nga më të ndryshmet, gjeniu i penës Aristide Kola e mbrojti kryetezën e tij se nuk mund të jesh pasardhës i grekëve të lashtë pa qenë një herë arvanitës, dhe se të dy popujt e sotshëm, edhe shqiptarët edhe greket, janë popuj që vijnë nga po i njëjti trung, nga po të njëjta të rënjë. Ne si organizat bëm çmos që ta blejmë këtë libër, por nuk arritëm ta gjejmë në asnjë prej librarive më mëzën e Kosovë. U munduam ta porosisim online nga Shqipëria, por nga gjitha librarit vetëm njëra kishte në dispozicion, dhe u bën gati një muaj prej se kemi porositur dhe ende nuk e kemi në zotrim librin e fjalë. Ju bëjmë thirrje të gjithë juve që ta kërkoni dhe ta blini atë libër me ngulm, ti bëjmë presion dhe ti nxisim shtëpitë botuese që ta rikthejnë prapë në treg këtë kryevepër, sepse nuk duhet lejuar një pishtar si Aristide Kola të shuhet sëpërndrituri asnjëherë. E nëse nuk e bëjnë ato, jemi të sigurt se dikush nga shqiptarët nëpër botë do ta merrë librin e fjalë, do ta fotografojë, flet më flet dhe do ta postojë në internet, ashtu siç bëm ne me librin e Skënderbeut, sepse dia nuk një monopol, ajo është e lirë. Përfund, të mos harrojmë, vetëm atëherë kur e dim sakt rrugën nga kemi ardhur, do ta dim rrugën e sakt nga do të shkojmë. Urime festa vitit të ri për gjithë shqiptarët kudo që janë.